Mirëmbrëma dhe urdhër shikues që flas nga studio emisionit Opinion, ashtu siç kemi njoftuar edhe në Facebook, siç njoftova edhe dje në mbylljet e emisionit që fokusohet tek 10 njerëzit më të pasur të Shqipërisë sipas një vëzhgimi të Fondacionit për Liri Ekonomike. I ftuar i sotëm është një deputet i komentuar i Parlamentit Shqiptar, shpeshherë në qendër të polemikave dhe debateve, jo vetëm gjatë kësaj kohe, pra pothuajse këtij viti që nuk është mbushur ende si deputet, por edhe gjatë kohës si person publik, si biznesmen apo si botues, ka qenë sërish i komentuar në qendër të vëmendjes të kritik, pra të debateve, shpeshherë pro dhe kundër tij. I ftuari është deputeti Kosho Kokdhima. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Kokdhima. Faleminderit Blendi. Kam qenë për herë të fundit këtu përpara një viti. Ju kujtohet shumë mirë besoj, afërsisht një vit e dy javë më parë. Zakonisht unë nuk harroj asnjë nga emisionet e mia. Po ka qenë një bisedë pak e vështirë me ju. Dhe bisedat e tjera që kam bërë kanë qenë pak të vështirë. Keni qenë të vështira përse? Keni qenë pak tendencios me mua, edhe në sigurisht që kemi edhe pak tendencios në ç'kuptim? Në kuptimin e që të qenit pak të njëanshëm, po edhe kështu jeni edhe kemi ritëm të ndryshëm bashk. Unë jam më i qetë në bisedë, ti përpiqesh të më nxjerrësh, më fal që ju drejtohem kështu, ha. Të më nxjerrësh nga ajo natyra ime bisedave të qeta, të shtruara. Gjithsesi dua t'ju falenderoj se në të gjitha bisedat me ju kemi arritur bashkë që t'i përcjellim publikut mesazhet që kemi dash dhe kanë qenë bisedat suksesshme në fund fundit. Shpresoj zoti Kokdhima që dhe sot të jem sa më i njëanshëm në mënyrë që intervista të shkojë po aq mirë. Natyrisht që kemi ritme të ndryshme, do doja unë që dhe ju ta kishit pak më vonë, megjithëse e di që ju tentoni gjëra të shtruara. Megjithëse nuk më duket situatë për gjëra kaq të shtruara, ju shoh më të qetë se sa perceptimi në përgjithësi në publik. Keni një tre greva urie në përkëm, keni një situatë vështirë ekonomike, keni një konflikt personal të hapur me punonjësit e Xharës, keni qenë në qendër të vëmendjes të akuzave në parlament, jeni kthyer nostalgjisë për Enver Hoxhën, një seri gjërash për të cilat mund të flasim njëra mbas tjetrës. Vërtet jeni kaq i qetë? Unë jam shumë i qetë. I qetë në ç'kuptim? Në të gjitha kuptimet jam shumë i qetë. Jeni qetë dhe për mënyrën se si po punon kjo mazhorancë? Sigurisht. Jam shumë i qetë, por ta filloj nga Xhara, meqense Xhara është nga të fundit dhe ka qenë nga zyrtarët, po mund ta fillojmë nga Xhara. Është e vërtetë zoti Kokdhima që ju bashku me emra jo shumë të njohur ose të panjohur ose që ende nuk janë bërë publik, po tentoni ti grabisni tokën fshatarëve të Xharës? Ku e keni dëgjuar këtë blend? Pak a shumë kjo cirkullonte në shtyp, ka një akuzë publike të bërë nga ish kryeministri Berisha, i cili ju akuzon për këtë gjë. Në fakt çfarë po ndodh realisht në Xharë? Në Xharë është një nga përvojat, pavarësisht se sa modeste, më të mira që kemi sot në bujësinë e vendit. Ati është një përvojë në fushën e mandarinës dhe në fushën e agrumeve. Rreth 50 ca fermer atje prodhojnë mandarina. Në rreth 300 hektar tokë, mos gaboj. Po, janë më shumë se 300 hektar mandarina që sot janë në prodhim ose në zhvillim. Dhe ai komunitet atje realizon një përfitim rreth 800.000 euro në vit fitim ka komuniteti në përgjithësi nga ky aktivitet. 800.000 euro fitim në vit vetëm fshati i Xharës. Jo, flas si zona e Xharës. Si ajo komunë atje. Po. Dhe secili nga fermerët atje bën vetë të gjithë zinxhirin e prodhimit, që nga punimi i tokës, nga mbjellja, nga rritja, spërkatja, për gjithçka. Gjithë zinxhiri i prodhimit bëhet kooperim dhe bashkëpunim mes tyre, po thuj se nuk ka. Ekziston vetëm një marveshje që nuk është respektohet vazhdimisht, për një marveshje që të kenë një qmim të njëjtë në shqitje. Po. Pra, ky është, si me thënë, dhe modeli më i sukseshëm që kemi sot. Dhe ky si model, nuk është një model që garanton që ndryshmëri dhe zhvillim. Por është më i sukseshëm që kemi. Që kemi sot, po, në Shqipëri. Ato fermer sot përmbushin rreth 15% të nevojave të tregut për Shqipërinë dhe Kosovën. Po. Dhe nuk eksportojnë produkte. Dhe eksportojnë Kosovë. Është një ekonomi shumë modeste dhe është një ekonomi pa të ardhme të sigurt, pa aftësi konkurruese dhe pa mundësi zhvillimi. Është shumë e qartë që
aty ka nevojë që kjo situatë përmirësohet. Ka nevojë që të ketë një organizim shumë më të mirë dhe një të ketë operator që mund të rrisin të bëjnë një prodhim të madh dhe që të kenë mundësi që të eksportojnë produkte, të kenë mundësi që të bëjnë të rrisin vlerat e prodhimit dhe të rrisin përfitimet. Po ç'punë keni ju me këtë gjë? Kjo është një nismë e tyre, janë qytetar, janë sipërmarrës të lirë. Më dëgjoj një sekond, Blendi. Ku hyn Parlamenti i Shqipërisë në këtë pikë? Më dëgjoj një sekond. Parlamenti, unë jam deputet i zonës atje dhe kam qenë atje qysh në zgjedhje dhe i kam vëzhguar me shumë kujdes të gjitha mundësitë e zhvillimit të zonës, të zhvillimit ekonomik dhe të punësimit dhe kemi identifikuar një numër projektesh të cilat i kemi diskutuar pastaj edhe me qeverinë, edhe me dikasteret përkatëse, edhe me aktorët vendorë se si mund të bëjmë ndryshimin e situatës dhe të prodhojmë modele suksesi. Dhe atje ka mundësi për një model suksesi, por që të bëhet ky duhet që sigurisht të ketë investime të rëndësishme, të ketë operator të mdhenjë tregu, të cilët kanë mundësi që të mobilizojnë kapitale dhe të kënaqin edhe nevojat dhe kërkesat e tregjeve. Në qoftë se kush janë operatorët e mdhej që kanë kapitale dhe investojnë? Në qoftë se ti nuk arrin që ti përgjigjesh kërkesës tregut, por që të mund të qëndrosh përmes një rritje natyrale në nivelin e 10-15% të kërkesës të mund të plotësosh, atëherë është e qartë që në një kohë të dytë nuk do ekzistosh më. Ai që do plotësoj 80-85% të nevojës tregut, ai do të plotësoj edhe pjesën tjetër pastaj. Dhe kjo është një logjikë që funksionon gjithmonë. Atje, për shembull, po kjo është logjika ekonomisë tregut, zoti Kokdhima. Kjo që thoni ju është ekonomia e centralizuar. Nuk është kështu. Jo, nuk është kështu. Ekonomia, ju flisni për një ekonomi që ka 25 vjet që nuk bën fare prokopi Shqipëria me këtë ekonomi. Në bujësi që të jemi shumë të qartë dhe të jemi shumë të kujdesëm në të gjithë deklarimet që bëjmë. Në bujësi sot Shqipëria ka situatën që bujësi, blegtori dhe në tregun e ushqimit ka një situatë shumë të keqe. Çfarë do të thonë shumë të keqe? Shumë të keqe në kuptimin që sot Shqipëria është prodhues ushqimesh, është importues ushqimesh, jo vetëm që nuk eksporton në tregjet ndërkombëtare dhe kryesisht në tregjet e pasura, por është importues. Mo të marrim për shembull në fushën e zarzavateve, Shqipëria regjimi i kaluar eksportonte 150 milion dollar vetëm perime në vendet e Europës, ndërsa sot ne nuk eksportojmë dot asgjë. Po të marrim në industrinë e mishit, po ne importojmë sot 170 milion dollar mish në vit. Nuk eksportojmë asnjë dollar. Po të marrim peshkun dhe më fal. Jo, po sot asgjë dhe ju këtë. Një sekond, pra ta dëgjojmë këtë që ta kuptosh problemin një herë pastaj të vëmim ndotje. Po të marrim peshkun për shembull ose molusjet. Në vitin 1989 nga liqeni Butrintit prodhoheshin 55.000 kuintal midhje. Sot s'prodhohet asgjë. Po jeta në liqenin e Butrintit është në shuar e sipër. Domethënë është duke u bërë një liqen i vdekur. Në vitin 89 zoti Kokdhima hanim një pulë ungareze në muaj për familje. Një sekond lutem, se është objekt, është temë tjetër ajo. Po të qëndrojmë tek tema e prodhimit. Jam temë të lidhur me njëra, dakord, po. Dhe të qëndrojmë tek dhe këtu tani në Xhar. Tash. Xhara përpara disa vitesh bëri një lulëzim në çështjen e bostanit. Po. Edhe kishte 300, sa ka agrume tani Xhara, kishte 300 hektar shalqi. Kishte shalqi, dakor? Por u zhduk nga tregu. U zhduk nga tregu dhe tani nuk mbjell as nuk arrin as 10 hektar tani. Sepse mungon pikërisht një kooperim i lartë dhe një aftësi konkurruese për të organizuar përfitim dhe për të rritur zinxhirin e vlerave. Atëre, dhe kjo është shumë e qartë që duhet ta bëjmë atje një model suksesi, me qëllim që këtë model suksesi ta aplikojmë edhe në sektor të tjerë, ta aplikojmë edhe tek dhe për midhjen, ta aplikojmë edhe në sektorët e tjerë të bujqësisë, me qëllim që të kemi mundësi të eksportojmë dhe të bëjmë një bujqësi që të prodhojë, pra një bujqësi të pasur. Do krijoni prapë kooperativat bujqësore, zoti Kokdhima? Nuk është problemi të krijojmë kooperativën bujqësore. Duhen krijuar ndërmarrje të rëndësishme që të kenë mundësi të bëjnë investime në bujqësi. Po kjo bëhet me vullnetin e pjesëtarëve, nuk mund të bëhet me imponim. Kjo bëhet
kjo bëhet sigurisht me vullnetin e pjesëtarëve, kjo bëhet sigurisht duke nxitur investues, kjo bëhet duke ndihmuar investues, kjo bëhet duke bërë politika nxitëse e kështu me radhë. Po. Dhe në po, për këtë po bëjmë, nuk po bëjmë këtu fjalë që të ndërtohen në ndërmarrje shtetërore për zhvillimin e prodhimit bujqësor e blektoral. Po bëhet fjalë 500 fshatarë xharës janë ngritur në protestë, akuzojnë Kokdhimën dhe Ramën se duan t'ju marrin tokën për ato planet e mëdha të zhvillimit, thotë zoti Berisha. Tashi, ajo është një nga ato shpifjet banale të Saliut, lutem. Çfarë kërkoni ju konkretisht në Zar? Çfarë bëhet konkretisht në Zar? Në Zar ka një iniciativë të 10-15 fermerëve më të suksesshëm të Zarës për të bërë një ndërmarrje bujqësore private me kapitalet e tyre, e cila të ketë mundësi që edhe të investojë prodhimin e madh, pra të bëjë prodhim të madh, nga ana tjetër të ketë mundësi të rrisë shkallën e kooperimit, pra të mund të bëjë shërbime me kosto më të ulta, të ketë mundësi të asistojë dhe të financojë fermerët e vegjël, me qëllim që të bëjnë më shumë produkt dhe që të ketë mundësi që këto prodhime ta seleksionojë dhe ta nxjerrë, ta eksportojë, të marrin vlera më të lartë dhe të përgjigjen nevojave të tregut. Kemi në këtë mënyrë rrisim ekonominë, rrisim eksportin, rrisim punësimit. Projekti që është bërë atje është që në qoftë këto e zhvillojnë këtë punë të suksesshme, qeveria është e gatshme të japi me qira 120 hektar tjerë. Në këtë fazë, 120 hektar tokë që është tokë shtetërore në këtë zonë. Kujt ju e japi? Ndërmarrjes bujqësore private. Të këtyre të vetë zarë. Të këtyre fermerëve. Përse e kontestojnë atëherë një pjesë tjetër e fermerëve? Tani, personat që kontestojnë këtë gjë, unë kam shkuar në Zarë dhe i kam dëgjuar në dy takime shumë shtruar. Dhe në takimin e parë, ngritën problemin që kemi tokat të përmbytura. Po. Një grup personash nga fshati i Zarë, kemi tokat përmbytura. E vërteta është që rreth 50 hektar tokë, nga ato toka që ata kanë ndarë me 7501-in, e vërteta është që janë të përmbytura, sepse kujdesi për bonifikimin ka rënë, etj., dhe ato janë përmbytur. Dhe kjo është i gjë që ne kemi verifikuar dhe është i gjë që qëndronë. Por do t'i kompensoni me tokë shtetërore? Jo, nuk mund t'i kompensoj. Përse nuk mund t'i kompensoj? Sepse nuk mund të jepet toka shtetërore për të zvendësuar ato, kanë tokën private sot, kanë tokën që e kanë ndarë me 7501-in dhe nuk është e mundur që sot qeveria t'i marrë atyre t'i japi tokë tjetër nga toka shtetërore për ato tokë që e kanë sot në kushtet këqija. Nuk e ka të mundur as ligjërisht qeveria këtë gjë. Dhe ndërkohë që a ka qenë kjo zoti Kokdhima një tokë e përcaktuar për fondin e kompensimit të shpronarëve që është fshirë me një vendim të zotit Medha nga fondi? Kjo është një gjë që nuk e di, të them drejtën, por di vetëm këtë. Po marrëdhënien që diskutojmë këtu. Lutem, që të mos hedhim ikim nga një temë në tjetrën. Qëndrojmë e mbarojmë këtë temë dhe pastaj shkojmë tek tema tjetër. Dhe këto njerëz, ky grup njerëzish atje menduan se erdhi një rast në dorë që të marrim tokën e shtetit dhe ta ndajmë ne tokën e shtetit, ne si fshatar. Kjo është gjë që s'mund të ndodhi. Dhe s'mund të ketë. Atëherë po, ne jemi kundër kooperativës, por kjo është një gjë tjetër që është absurde apo. Jam kundër ndërmarrjes që do bëjnë këto njerëz këtej. Ato njerëz janë të lirë sepse nuk bëjnë ndërmarrje me mjetet e tyre. As me tokën e tyre e këtyre fshatarëve që janë kundër. Bëjnë me tokën tjetër që është në krah. Bëjnë me mjetet e veta, me kapitalet e veta. Dhe qeveria në këtë rast, po, do t'ju ofrojë me qira tokën, këtë tokë, që ta zhvillojnë, si që janë ligjet sot dhe si që kanë marrë shumë të fshatarë. Do jetë vetëm ndërmarja të përbërë vetëm nga fermerët zonës, po, apo do ketë dhe si përmarës nga Tirana që do përbërë? Jo, janë vetëm fermerët e zonës. Dhe këta që kundështojnë biles, kundështojnë se s'duan ato fermerët e zonës, si thonë nuk duam këta agalarët e Mursis, thonë ata. Dhe ma dje, në atë takimin që kishim atje me popullin atje, kishin herën e parë, kishin një përfaqësues, ata që ishte i shkolluar ai përfaqësuesi, dhe në fund të takimit, fola edhe direkt me atë person, me këtë, nuk jam bajmë ndë emrin, po bisedova direkt me të, dhe më shpegoj që këto janë çështje xhelozish, ose dhe pretendimesh për të marrë në një copë tokë. Po përderi sa këta persona nuk kanë asnjë drejtë me këtë tokë, sepse është tokë shtetërore. Nuk ju merret asnjë mjet sepse mjetet i kanë ata që vendosin bashkohen. Përse duhet të shqetësoni dhe zveproni sipas ligjit, ju zoti Kokdhima? Në ç'kuptim? Kush është mos veprimi sipas? Kush është shqetësimi në këtë rast?
sepse mund ngrihen disa njerëz pretendojnë një gjë që s'e kanë të bërë asnjë çështje. Se kush është shqetësimi i Saliut apo kush është shqetësimi aty? Shqetësimi juaj. Shqetësimi im personalisht. Është shqetësimi im është vetëm që të shkoj përpara ky projekt dhe atje të hapen 500 vende të reja pune. Ne stojmë 120 hektar tokë. Nëse investojnë këto 120 hektar tokë, 500 vende pune hapen. Dhe në kjo ndërmarrje e rëndësishme që bëhet për atë zonë, në qovë se shkon, zbatojt a i plan, a i studim, a i projekt dhe a i plan biznesi që ato kanë zhvilluar, në 5 vitet dhe në 8 vitet e arshme, ato duhet të bëjnë një fitim 10 dhe në 15 herë më të lartë. Dhe kjo e bën shumë konkuruse atë ekonomi atje, dhe ato do të marin tregje, do marin dhe në tregjet e tjera dhe të bëjnë një model suksesi. Kuj model suksesi? Është një model që ne mund të aplikojmë dhe në zonat tjera. Por, zoti Kokdhima, ju jeni deputet, mereni me ligje, hartim ligjesh, parlamentit e Shqipërisë, jo me plane biznes. Atë ekonomi atje, dhe ato do të marin tregje, do marin dhe në tregjet e tjera dhe të bëjnë një model suksesi. Kuj model suksesi? Është një model që ne mund të aplikojmë dhe në zonat tjera. Por, zoti Kokdhima, ju jeni deputet, mereni me ligje, hartim ligjesh, parlamentit e Shqipërisë, jo me plane biznes. Atë ekonomi atje, dhe ato do të qëndrojmë këtu, tek projektet e zhvillimit, tek dhara. Kështu, në qovë se kjo ndërmarje kryojët atje dhe fillon, atere, qëfar do ndodhi? Do ndodhi dhe shumë ndryshimet tjera në strukturën e prodhimit, dhe në zinxhirin e prodhimit, dhe në zinxhirin e vlerave në këtë ekonomi. Një nga ndryshimet që do ndodhi është që do të kryojët një ndërmarje, ose do të autorizohet një ndërmarje që të bëj punimin e tokës. Dhe punimi i tokës do të thotë që një fermer që është i dalluar dhe i apasionuar në këtë punë, po, nuk do të jetë më situata si deri tani. Copa, copa, po do bëjë një copë më të madhe. Më falë, nuk do jetë më si deri tani situata, ku se cili nga fermerët ka 12 fushata në 12 muaj. Vetë duhet të punoj tokën, se cili ka traktorin e vetë, vetë të jetë. Por, po, nuk do të punimin e tokës. Kooperativa. Kryet jo kooperativ, ndërmarje private që bështë si përmarës i punimin të tokës. Pra specializohet një persona, i cili i blen traktorët e tjere dhe i punon tokat me qira me çmime më të urta. Dikush specializohet për një gjë tjetër. Dikush specializohet përsërisht e vendos tregu, zotë Kokdhima. Kuptojnë sistemin tuaj. Loja në tregje drejtohet, zotëri. E ke parë tregu kush? Drejtohet. Ekonomia e një vendi drejtohet. Ka strategji. Nuk është ekonomia. Sot nuk janë tregjet mbyllura dhe tregjet janë të hapura, janë me konkurrencë globale, janë me aftësi dhe konkuruse me shumë operator tjerë. Në qoftë se ti s'ke organizim, nuk ke plan, nuk ke strategji, nuk fiton dot kur, nuk mbjell dot asgjë dhe nuk zhvillon dot asgjë. Dhe kjo, në 25 vjeç duhet të jetë i qartë. 25 vjeç kshu ka ndodhur. Ju mendoni që duhet ndryshojmë krejt praktikën 25 vjeçare në Shqipëri të zhvillimit të biznesit? Të zhvillimit bujqësisë. Bujqësisë? Po pa dyshim. Pa dyshim. Se nuk funksionon, pra kjo, këto 25 vjet na vërtetojnë plotësisht që ideja që një person të zhvilloj tërë zinxhirin e prodhimit, vetë një person, është e dështuar, nuk funksionon. Kjo është i gjë. Asë modeli tjetër që një person të zhvilloj një nga halkat e zinxhirit, pa qënë pjesë e një zinxhiri vlerash, që garanton sukses e një gjë. Po përkëse koshien vetë pjesëmarrëse dhe këti ndërmarrës? Sigurisht koshien, po problemi është që këto janë histori, janë strategji dhe zhvillime që duhet orientohen në një treg. Duhet orientohen dhe duhet stimulohen dhe duhet nxiten që të ndodhin. Dhe në qoftë se këto ndodhin, atëherë do marrim rezultat. Dhe vetë suksesi pastaj do mësoj që ky model të aplikohet dhe këtu dhe këtu. Çfarë duhet bëjmë ne? Çdo 5 vjet ta shkatrojnë ekonominë ata. 5 vjet bëjnë shalqirin, marrin vdes shalqiri, pastaj bëjnë mandarinin. 5 vjet i kthejnë kuzura, i shkulin mandarina, duhet shpikin në një histori të re. Dhe do marrim rezultat. Dhe vetë suksesi pastaj do mësoj që ky model të aplikohet dhe këtu dhe këtu. Çfarë duhet bëjmë ne? Çdo 5 vjet ta shkatrojnë ekonominë ata. Strategjitë e zhvillimit... Po shteti do të caktojë atyre çfarë do mbjellin. Nuk do të caktojë shteti, po them, por do të ndihmoj. Sepse edhe ajo gjëja tjetër që unë si fshatar për shkakun marr dhe bëj të gjitha produktet, ndërtoj në atë fermën time do zhvilloj të gjitha gjërat dhe kjo është një eksperiencë që s'ka funksionuar. Dhe duhet të shikojmë çfarë funksionon. Dhe kështu krijimi i investuesve të mëdhenj në bujqësi që mund vinë përmes kooperimit dhe përmes mobilizimit të mjeteve financiare. A bëhet dot fshatari i Xharës, të gjitha gjërat, dhe kjo është një eksperiencë që s'ka funksionuar. Dhe duhet të shikojmë çfarë funksionon. Dhe kështu krijimi i investuesve të mëdhenj në bujqësi.
Nuk mobilizon dot investimet më dha. Për të bërë këtë plan që flasim ne këtu, faze pare këti plani, duhen 5 milion dolar. Ato... Kush do të investoj këto 5 milion? Fshatart, ato aksionerët e kësaj ndërmari. Fshatart e Zarës do investojnë 5 milion dolar? Sigurisht që ato dolar? Në po, ja se si, edhe të jemi shumë të qartë si. E para njerë që ato që në kapitali filestar i tyre është saktuar 1 milion dolar. Po. Kapitali filestar që duhet realizohet tani në procesin e krijimit. Ky 1 milion dolar i bën ato partner në tregun financiar, sepse me tokën, me këtë 1 milion dolar dhe me mjetet që krijojnë vetë dhe që bashkojnë vetë, mund të marrin investime tjera. Do marrin investime. E para do aplikojnë, sepse kanë mundësi të bëjnë dije, kanë mundësi të bëjnë plan biznese, kanë mundësi të bëjnë standarde, kanë mundësi të marrin specialist, kanë mundësi të marketojnë prodhimin, kanë mundësi tokën. Me këtë 1 milion dollarësh dhe me mjetet që krijojnë vetë dhe që bashkojnë vetë, mund të marrin investime tjera. Do marrin investime. E para do aplikojnë, sepse kanë mundësi të seksionojnë prodhimin. Atë që është cilësi ekstra, super, ta shesim me çmim shumë të lartë dhe në atë që është më mesme ta çeshim me deri këtu. Dhe atë që është çmimi, ajo e fundit nuk e shesim fare, po e përpunojnë, prodhojnë lëng. Prodhojnë lëng, po lëng mandarinë. Soni ju zoti Kokdhima. Zotri, një fshatar i varfër po them. Pa mjete nuk del dot në tregje kur. Dhe këto janë gjëra që duhet të ndodhin. Prandaj u krijojnë atyre partner në këtë ajo ndërmarrje. Kjo parte normale është doni ju në gjithë këtë histori. Unë dua zhvillimin e zonës, unë dua ekonomi dhe punësim. Dakor, unë dua prodhime eksport. Dakor, unë dua që të kem të nxisim pikërisht këtë gjë që ka munguar në lojë. Dhe përse dyshojnë këta fshatarë që ju po ju grabisni tokën? Nuk dyshojnë fshatarët që ne po i grabisim tokën. Nuk e ka thënë njerëj këtë përveç Saliut. Është Saliu që këtu rri, nuk ka nevojë për të vërtetë Saliu. Ai është këtu për histori që, por mund ta bisedojmë më. Jo, i kam akuzat e zotit Berisha. Shumë mirë. Jo, për këtë çështje. Katër letra. Pyet Saliun se si është e mundur që ai të mbajë këtë pozicion domethënë. Kur ai ka pasur sinjale nga fshatarët e zonës. Sinjale, mo. Ja, kjo është e vërteta e çështjes. E vërteta është kjo. Dhe ky program që po bisedojmë është një program që e ndjek edhe ministri jon i bujqësisë, zoti Panariti, ashtu siç ai është i angazhuar dhe në shumë programe të tjera për të stimuluar dhe për të nxitur investimet e rëndësishme në bujqësi dhe krijimin e atyre operatorëve që do mundësojë edhe ndërmjetësi dhe financimin e fshatarit dhe ndërmjetësimin e tij për të dalë në tregje. Do të kalojmë tek modelet e zhvillimit një moment sepse kemi 25 minuta me Zarën në dy pyes. Zoti Kokdhima, kjo është filozofia e qeverisë suaj që atje ku fshatarët nuk merren vesh do hyj qeveria ti zgjidhë mos marr vesh të fshatarëve. Nuk është këtu. Kjo është lutem mos të spekulojmë. Lutem. Këtu nuk është fjala që s'merren vesh investuesit. Investuesit janë të marr vesh. Këtu është fjala për një veprim komplet të palogjikshëm dhe të paligjshëm që bën një grup njerëzish atje, të cilët pasi tentojnë një herë thonë do marrim tokën e shtetit, ta marrim ne për vete, ta ndajmë ne, pse mos ta ndajmë ne, ne jemi populli, ne jemi shteti. Dërgoj që ju e kuptoni shumë mirë se si mund t'i quajmë këto lloj konceptesh, dhe pasi këto nuk funksionojnë, këto teori, këto njerëz po bëjnë agresorin, sulmojnë atje njerëz që të pengojnë, të bllokojnë etj. Dhe të kryejnë bandije edhe akte dhune, kanë kryer mbi njerëzit atje, mbi Dhimokoten atje, i cili është një burr shumë i shkëlqyer dhe i suksesshëm, dhe është një person që i ka dhënë shumë zhvillim asaj zone atje. Dhe për çfarë kanë sulmuar dhe anatemuar Dhimokoten ata? Për çfarë? Për të pezulluar, për të penguar, për të sabotuar këtë iniciativë, e cila në thelbin e vet është iniciativë që i shpëton të gjitha të zonë, e ndihmon të gjitha të zonë që të dalin në një realitet shumë më të mirë zhvillimi. Kjo është... Edhe për punësim, edhe për përfitime, edhe për zhvillime të gjitha interesave. Në këtë iniciativë ju kërkoni zhvillim, përparim, tregje më të mëdha dhe punë më të organizuar. Por në Bregdetin e Jugut, zotit Kokdhima, që kërkoni që emri juaj shfaqet në çdo shëmbje dhe në çdo... Do që ta zhvillojmë tani atë të Jugut, të bëjmë një kështu, shumë mirë. Tashi, mirë në Zarë është projekt zhvillimi, po në Jug është tashi të marrim tani çështjen e Himarës. Po. E Bregdetit Himarës. E Bregdetit Himarës. Llogaraja po, deri në Bosh. Bosh. Çfarë ka konkretisht, çfarë është duke u zhvilluar konkretisht në Himar? Jo, si jo, që... Pyetja e parë është pse lutem me emrin tuaj. Por të lutem, më lejoj një sekond. Të lutem, se Saliu bre e ke dëgjuar Saliun ti?
Del Saliu atje në Palamë. Mund të gjesh do sanë të parlamentit. Del Saliu dhe Shpip Saliu është makineria e pandalshme dhe thot ai çfarë doj. Por unë po të shpjegoj tani, të lutem. Më hap problemin, do të të shpjegoj problemin. Po të pyes ç'lidhje ka emri juaj me fushatën e shëmbjeve në Brendet. Pyet Saliu. Ç'lidhje ka juaj? Emri Kosas. Po ka po jo, po ju pyes. Po të lutem pyet Saliu, unë po të shpjegoj tani lidhjen. Atëre kini mirësinë dhe durimin të dëgjoni lidhjen. Ti ju shpjegoj përmbajtjen e projektit. Që është projekti për rehabilitimin arkitekturor të bregut të delit, të fshatrave të Himarës. Himarës. Pa. Kini parasysh, Blendi, që edhe thjesht e sjellim në vëmendje, se të gjithë e dinë këtë gjë, apo jo, që shkatrimin që ka ndodhur në Shqipëri me ndërtimet e paligjshme, me betonizimet e tjera e tjera, pavësinë e shtetit për të kontrolluar territorin. Është nuk është thjesht pavësia e shtetit, por ki parasysh, të të kthehemi një sentencë të vjetër, si është arkitektura e një periudhe, ashtu është organizimi politik i asaj periudhe në vend. Kjo është një ligjësi që funksionon. Është një sentencë që është e vërtetë. Dhe kështu mund të konkludojmë se si është arkitektura e zhvilluar dhe ndërtimet e zhvilluara në këto 20 vjet, ai është sistemi politik që kishte Shqipëria në këto 20 vjet. Çfarë do të ndodhi me Brendetin? Do ta lëmë çdo deri në fund të bëhet gjithë si Bathoria ose të bëhet si gjithë si ajo Golemi apo do të shpëtoj Brendetin? Dhe si shpëton? Projekti që është bërë për Himarën është një projekt që synon të rehabilitohet arkitektura e ndërtesave. Çdo volum ndërtimi që është bërë të interpretohet apo pa leje. Të lutem, çdo volum ndërtimi me leje dhe pa leje, me dhe pa leje, do t'i nënshkruhet ekspertizës së arkitektëve dhe restauratorëve. Është ngritur një grup ekspertësh dhe restauratorësh në krye një restaurator me përvojë në Shqipëri, janë që është Pirothomo, po, të cilët kanë filluar punën në i marrë me një program, është një program që do të zhvillohet në vite, që do të marri shumë vite, dhe tani është në fazën që bëhet rilevimi arkitekturor, është në fazën që janë mobilizuar arkitektë, janë 6 arkitektë tani në punë, dhe rreth 10-15 studentë arkitekturës që punojnë tani, që bëjnë rilevimin arkitekturor të volumeve në Bregdetin e Himarës, dhe këto volume do të interpretohen nga ekspertët, nga arkitektët. Do të ndërtim me leje do interpretohet? Sigurisht, sepse ka shumë leje abuzive. Interpretohet dëgjohet deri në lejes, po. Dëgjohet deri në fund sotri. Dëgjohet, se me leje abuzive dhe me leje janë bërë shumë histori, është betonizuar Bregdeti. 100% dakord me ju. Ka pasur leje abuzive për të ndanë gjykatës së ndanë ju. Nuk është gjuna, po dëgjoj tani, se nuk duhet ndonjë vendim gjykate për të studiuar një volum. Dakord, që restauratorët ta studiojnë. Ato bëjnë një projekt se si do të duhet të ishte ky volum. Dhe këtë projekt si do të duhet të ishte, ato ja japin fshatarëve. Qeveria do ta mbështesi me skema financimi fshatarën që të bëjnë rehabilitimin e ndërtesave. Për këtë çështje, po, në këtë fazë është aplikuar për të gjetur financime për vizatimet, për projektet. Dhe në fazën tjetër do të aplikohet për të gjetur financime për fshatarët që të mund ti rregullojnë shtëpitë e tyre me qëllim që i gjithë ansambli arkitekturor i Bregdetit të ketë një fizionomi. Një fizionomi dhe në përputhje me gjuhën arkitekturore të ndërtimeve mesjetare të fshatrave historik të Bregdetit. Por nëse ndërtime me leje nuk përputhen me këtë vizion tuaj në ose të arkitektit, ç'do bëhet me to? Nuk është vizioni im, zotëri, të arkitektit, të ekspertëve dhe arkitektëve, ç'do bëhet? Këto pranaj qeveria do prodhoi me skema nxitëse. Çdo bëhet nëse këto nuk përputhen. Që është ajo është një histori konkrete në çdo rast. Nëse pranoj po them që është shteti që do financojë këtë rehabilitim. Nuk është puna që... Jo, do të mshulen që do shëme, do të mshulen që ti rregullojnë. Jo, do financojnë, rregullohen, ato kur nuk rregullohen janë me leje. Po ky është problemi pra, që të rregullohen. Dhe nëse një objekt është pa leje dhe është i parregullueshëm, ai objekti që është pa leje dhe i pa rregullueshëm do prishet, Blendi. A ka pasur shëmbje godinash dhe objektesh me leje, zoti Kokdima? Në diorin time, unë nuk di të jetë prishur asnjë objekt me leje. A ka pasur shëmbje dhe ndërtimeve pa leje? A janë bërë në mënyrë selektive, pra diku janë shëmbur, diku nuk janë shëmbur? Procesi ndërtime i prishjeve në Bregdet është një proces që nuk kryhet në një ditë vetme.
është një proces që do të lutem. Është një proces që do të zgjasi me muaj dhe me vite. Dhe është një proces gradual. Ai proces nuk mund të bëhet në një muaj edhe në dy muaj, sepse është një volum i madh pune dhe nga ana tjetër, edhe sikur të ishte mundësia teknike të bësh, ajo është një çështje që ka pasoja. Po, por çështja është a kanë qenë selektive prishje deri tani? Nuk janë selektive në kuptimin, Ka pasur njerëz që kanë thënë janë selektive për mërimin personale me ju, s'është vërtet. Këto janë shpifjet Saliut. Nuk është fare kështu. Janë shpifjet Saliut, a janë fjalët e Saliut, dashakëse dhe të papërgjegjshme, por këto prishje kanë qenë janë bërë përsa i përket, si thuash, nevojës më prioritare për prishje. Janë prishur objektet që janë më penguese dhe më të dëmshme për mjedisin, për rërën. Kush e ka gjykuar këtë? Policia e ndërtimit dhe organet përkatëse. Ju keni pasur personalisht asnjë influencë? Asnjë inspektim unë s'kam bërë në zonë. Asnjë të vetë. A kam ndërkohë që po shëmbë ndërtime që ju i thoni kanë qenë gjitha palezu dhe kokdhima, a kam ndërtime tjera paleje në zonë në Bregdetit? Ka ndërtime paleje dhe... Që po vjojnë? Shpresoj që nuk vjojnë. Shpresoj. Për para pak ditësh në 23 maj, në Imar u bëdhe një marveshje e banorve të zonës të cilët pranojnë që të mos vazhdojnë më ndërtimet paleje, por që të bashkëpunojnë për të zhvilluar këtë projekt arkitekturor, i cili do të japi mundësi rivlerësimit pasurisë dhe do të japi mundësi asaj zone shumë të bukur dhe të rëndësishme që t'i kthej të gjitha banesat tradicionale dhe ato të reja që mund përshtaten t'i kthej në potenciale të zhvillimit të turizmit. Pra t'i kthej në ekonomi, dhe jo një ekonomi që t'a japin shtëpin dhe dhomën me 20.000 lek edhe me 30.000 lek si shëndo sot, pa përfitim, por t'a japin me çmime shumë të favorshme dhe të kenë mundësi të bëjnë para që të mund të investojnë dhe të rregullojnë cilësinë e jetës. A keni ju personalisht interesa në Bregdetin e Jugut, zoti Kokdhima? Interesa investimesh? Nuk kam asnjë. Interesa kompanisht tjera? Absolutisht, nuk kam asnjë plan, asnjë projekt investus, edhe asnjë interes nuk kam unë të tipit si këto që thotë Salim, që do të marë Bregdetin, do të investoj. A jeni duke ndërtuar ju vetë paleje në Bregdetin e Jugut? Absolutisht, asnjë ndërtim s'kam unë. Asnjë. Janë të gjitha fantazitë e Saliut. Përmendet një ndërtesë në Qeparo, që sipas deputetëve të PD-s është e juaja dhe është katërfishuar në madhësi. Shiko, mos të merrim me shpifjet e Saliut. Saliu është jo vetëm një person fare gënjeshtar, fare i pavërtet, por është edhe shumë tribal, e kupton? Edhe më bën mua në Bregdet, unë e thash edhe në parlament. Në Bregdet jetojnë edhe gjithë banorët e fisit tim, banojnë në Breg, gjithë njerëzit e fisit tim, të cilët kanë bërë jetën e tyre, kanë bërë investimet liqme, kanë bërë dhe investimet paliqme. Jo, kanë lidhje me juthe, mund jam e pare fisit. Me mu s'ka asni qështje nuk është e diskutushme me mua. Jo, nuk pys për ta për mu, nuk po pys për ju personalisht. Për mua personalisht nuk ka asni. A keni ju në bashkëpronësi me kryeministrin një godinë në Bregdet? Po qaj, këto janë qesharake të gjitha. Shiko, mos e ullim nivelin e bisedës, lutem, se është shumë, edhe nuk përfitojmë asgjë dhe nuk ndihmojmë njerëzit që na ndjekin, nuk ndihmojmë njerëj që na ndjek që të përfitojnë ndonjë gjë. Jo, ndërkohë po kthehem sërish tek historia e shëmbjeve në Bregdet. Do vijojnë shëmbjet apo jo? Shiko, në Bregdet ky projekt do të zhvillohet deri në fund. Dhe ky nënkupton që godinat kompromentuese, të cilat janë paleje, sigurisht që do të prishen. Ato që kompromentojnë këtë projekt. Dhe ndërtimet e reja paleje nuk do të tolerohen. Kjo është një gjë e panegocishme. Nuk do të tolerohen. Ndërtimet e reja paleje nuk do ketë. Jeni sigur që nuk do ketë më ndërtime paleje në Bregdet? Në qoftë do të bëjnë ndërtime paleje, do prishen ato ndërtime. Dhe kjo do jetë dëm material. Shumë i madh material për njerëzit që do hyjnë në këtë aventurë dhe nuk duhet të hyjë njerëj në këtë aventurë. Nga ana tjetër, më fal, ta mbaroj këtë logjikë. Të lutem. Sepse kjo nuk është një çështje thjesht dhe vetëm politike. Kjo është një çështje pasurie në radhë të parë. Është shkatëruar pasuria e atij vendi nga ndërtimet abuzive, me ose pa leje. Dhe kjo s'mund të vazhdoj, sepse ai është një vend i vogël, edhe është një pasuri e kufizuar, janë resurse të kufizuara. Kështu që ato nëse pastrohen nga ndërtimet kompromentuese, edhe çlirohen
potenciale të reja investuese për turizmin, por që është më kryesorja, e kthen në një ekonomi funksionale atë pasuri që është trashëguar nga të parët dhe brezat e shkuar. Atë pasuri të atyre fshatrave shumë të bukur të bregut detit, të cilët sot nuk prodhojnë asgjë. Një pyetje vetëm, zotë Kokzima. Nuk shfrytëzohen për turizmin. Fushata për të ruajtur territorin, në fushatë 9 mujore, siç ndodh me gjithë qeveritë e reja dhe pasaj dëlshohet pa duar, apo do vazhdojnë? Është vendosur shteti, rendi dhe ligji. Shtet që vendos këtë shëmbi, këmos shëmbi? Të lutem. Dhe, në mënyrë selektive? Jo, nuk ka asgjë selektive. Dhe në rastin e fjalë, në këtë projekt që po të themun, që përfshin fshatrat e bashkisë i Marës, po, ky është i projekt që do shkoj për para dhe do t'i shërbej banorve dhe popullit. Nuk është kundër askujt ai projekt. Nuk është kundër ndonjë personi konkret. Nuk është për të dëmtuar ndonjë njeri konkret. Është për të bërë pasuri për atë popull atje. Dhe nuk do përfitoj unë nga ajo pasuri. Por në qoftë se dy ndërtimet paligjshme, zoti Kokdhima, njërin e prishni, tjetrin nuk e prishni, do thotë që ky të përfitoi dhe biznesin e këtij tjetër. Ndërtimet, kjo është logjika. Jo, nuk është ajo. Ndërtimet që janë mundësi, që kanë mundësi të integrohen pa kompromentuar gjithë ansamblin arkitekturor të zonës do integrohen. Dhe ato që kualifikohen në këtë proces dhe përpunohen, pastaj do t'i nënshtrohen legalizimit. Por nuk do të shkojnë të legalizohen një herë, edhe pastaj të. Por përkundrazi, i shqyrtojnë ekspertët, i projektojnë ndryshimet, korrigjimet, rregullimet dhe pastaj pasi rregullohen këto edhe legalizohen, ajo pronë vërtetohet në gjykat, në hipotekë dhe hyn në qarkullimin ekonomik dhe kthehet në pasuri reale për ato njerëz dhe për ata banorë, që edhe mund të funksionojë për turizmin në përshpia, edhe mund të funksionojë për shitje, për ta dhënë me qira e kështu me radhë. Për çdo gjë. Kam dhe një pyetje zoti Kokdhima, e cila po kthehet në një në debat politik kohët e fundit, nuk ka lidhje drejt për drejt me ju. Është çështja e reformës re administrative që e shkëput Himarën nga të qenit njësi mbete dhe i inkorporon me njësi më të mëdha sipas një projekti fillestar. Ndërkohë që kontestohet nga PBDN-ja e Vangel Dulës, është në aleancë me ju. Cili është qëndrimi juaj si deputet i kësaj zone? Kemi bërë dy konsultime të gjëra me publikun, me popullin e zonës dhe me kryesitë e fshatrave. Dhe Himara është shumë e qartë edhe për të shkuarën edhe për të ardhmen e afërt të saj. Çdo më thënë e qartë për shkollë. Është shumë e qartë. Njëherë duhet të shpjegoj një gjë, që Himara nuk është minoritet. Dhe asnjëherë në Himar nuk kanë banuar, nuk ka banuar ndonjë popullsi minoritare. Kështu që nuk mund të trajtohet Himara si ndonjë zonë tjetër e minoritetit grek ose të ndonjë minoriteti tjetër në Shqipëri. Qeveria greke e pretendon këtë gjë, por si se nuk është njohur. Ne e dim shumë mirë historinë. Himara është një nga zonat, një nga trevat më të lavdishme të Shqipërisë. Edhe ka një histori krenarie për Himarën edhe për Shqipërinë. Ajo është një zonë që ka jetuar 400 vjet, 500 vjet, ka jetuar në është qeverisur me ligjet veçanta dhe ka qenë një zonë funksionale. Të jetë njësi më vete apo në një hapësirë më të madhe? Himara do të jetë njësi më vete. Do të jetë bashkë me Lukovën dhe me Vranishtin. Ndryshe nga se pretendon Vangel Dule. Siç ka qenë, sepse është një territor funksional dhe është në përputhje edhe me historinë e saj. Ato kanë qenë historikisht bashkë. 400 vjet kanë qenë bashkë. Edhe më shumë se 400 vjet. Kjo do thotë që PBDN-ja dhe grekofonët të zhduken nga mundësia për të kontrolluar zonën atë. Nuk e kontrollon në PBDN-shi Himarën. E kontrollon të gjatë deri tani. Nuk e kontrollon zotri. Në Himara ka votuar masivisht Partinë Socialiste dhe Koalicionin e Majt. Masivisht. Kështu që nuk është se e kontrollon dhe nuk humbet në një pozicion. Ato mbështetës që ka partia e Dulës i ka sërish aty. Më fal, ato mbështetës që ka i ka atje dhe mund të fitojë mbështetës më shumë, sepse nuk ka ndarje kështu fikse, që ky është i joti, ky është i imi. Elektorati lëviz, varësisht nga sjelljet e partive, varësisht nga qendrimet, nga konjunkturat e tjera, nuk do të thotë gjë fare kjo. Ne do nisemi nga interesat e zonës. Ne s'mund ta fshijmë Himarën e të themi do e aneksojmë me këtë ose me atë. Nuk mund ta fshijmë, nuk mund ta shumëzojmë me zero këtë histori të lavdishme të asaj zone. Përkundrazi, mund ta marketojmë dhe mund ta kthejmë në një vlerë të shtuar për zhvillimet ekonomike dhe turistike të asaj zone. Historinë
e i marrës si një trevë e veçantë në Shqipëri. Zoti Kokdi, po? Dhe nga ana tjetër, pra, ne nuk e lëm dot ashtu siç është, sepse është një njësi aq e vogël sot, sa që nuk ka as resurse, nuk ka burime njerëzore, nuk ka një ekonomi funksionale. Na devojitet që të ketë më shumë territor, më shumë popullsi, më shumë ujra, pyje, kullota dhe më shumë dhe një status më të lartë bashkie, një bashki të një niveli më të lartë, që të ketë mundësi të paguajë rroga shumë më të larta dhe të ketë mundësi të rekrutojë personel do të një konflikt me dulem për këtë çështje, të ofrojë shërbime me cilësi siç i meriton ai popull atje. Do jeni në konflikt me dulem për këtë çështje? Nuk kemi pse hyjmë në konflikt me askënd, sepse Imara nuk është këtu për interesat as të kësaj partije, as në i partije tjetër. Por është për interesat e popullit Himarës. Zoti dhe populli Himarës do ndjeki interesat e veta dhe jo interesat e partive politike. Zoti Kokdima, kam dy çështje para se të fusë posë publicitare. E para lidhet me i deklarat peshkopit Serb Irenej gjatë inaugurimit katedrales së re ortodokse në Tiranë dhe faktin që mesha në këtë katedrale vijojt mbajnë gjuhën greke dhe jo në gjuhën shqipe, si shka ndohet. Cili është qëndrimi juaj për këtë çështje? Ka pasur një reagim shumë të fortë nga Kosova. Ai e tha kryeministri jon shumë mirë që ai abuzoi me ftesën, mirëpritjen, mikpritjen këtu, abuzoi dhe bëri një provokacion me deklaratën e tij. Nuk është herë e parë që ky kryepeshkop bën deklarata të tilla. Ai ka bërë deklarata të tilla edhe kundër shqiptarëve, edhe për luftën e Bosnjës. Ai bekoi ato, tha e bekoi luftën e Bosnjës për dhe gjithë ato viktima që dhe i nderoi luftarët serbë, po atëre pse duan 240.000 pse duhet ftohej peshkopi Irenej në Tiranë. Tani kjo nuk është një ftesë që ja ka bërë qeveria shqiptare, kuptohemi. Nuk është ajo ceremonia e shëntërimit katedrales së kishës autoqefale në të Shqipërisë në Tiranë, ishte një ceremoni që ishin ftuar, siç e pam, të gjithë drejtuesit e kishës ortodokse në botë. Dhe nuk është se qeveria shqiptare ka ndërhyrë këtu, pëftoni këtë apo ftoni atë. Kryeministri jon i dha qëndrimin e qartë dhe të prerë për këtë çështje. Dhe ju qëndronit atje ndërkohë që flitej greqisht, zoti Kokdima. Shiko, Blendi, unë e kam trajtuar këtë çështje edhe një vit më parë dhe e kam botuar biles qëndrimin tim për këtë gjë. Kam respekt dhe vlerësim të lartë për Janu Latosin, jam shumë i hapur në këtë çështje dhe kam një vlerësim realist për kontributin e tij, i cili ngriti nga themelet kishën autoqefale të Shqipërisë në këto 23 vite. Është bërë një punë shumë e madhe dhe ne jemi të vetëdijshëm për këtë gjë. Ashtu siç ne e dimë gjithashtu që ka dy çështje shumë të ndjeshme për opinionin publik shqiptar. Njëra çështje lidhet me shërbimet gjuhën greke, shërbimet kishtare në gjuhën greke dhe nevojën e këtyre shërbimeve në gjuhën shqipe. Jo, bëhen në gjuhën greke mbas vitit 91, zoti Kokdima, sepse në fillim të shekullit 20 nga Fanoli bëheshin shqip dhe me shtarët e tjerë shqiptar. Sigurisht më lejo të shpreh mendimin. Pra, ka dy çështje shumë sensitive për opinionin publik. Dhe unë i kam shkrytur këto dy gjëra. Që është njëra gjuha e shërbesave fetare. Dhe tjetra është karriera e hierarkëve me origjinë dhe shtetësi shqiptare. Do të donim, opinioni publik do të donte që fenë ortodokse në Shqipëri, në komuniteti i klerikëve ortodoksë shqiptarë, të mund të zhvillonin në mirëbesim të plot dhe të drejtonin fenë ortodokse në Shqipëri. Këto dy çështje sensitive. Këto dy çështje sensitive janë çështje të hapura që qëndrojnë praktikisht si çështje debati në opinionin publik shqiptar. Dhe e kam shkruar dhe më parë që madhështia e veprës së Janu Latosit do të varet sigurisht do të shkëlqejë dhe do të ndriçojë varësisht edhe nga zgjidhja e këtyre dy çështjeve. Dhe prandaj pres që të shikoj se çfarë zgjidhje do marrin këto dy gjëra. E çdo bëni si deputet që këto të marrin një zgjidhje? Unë nuk kam tjetër gjë për të thënë sot këtu. Unë thash që këto dy çështje janë sensitive për opinionin publik dhe
Unë e kam artikuluar ato. Dhe ka një çështje të tretë shumë sensitive për opinionin publik, zoti Kokdima, ku ju dukeni protagonist, që është ajo e rivlerësimit ose e një lloj egzaltimi nga figura e Enver Hoxhës. E dënuar me dy rezolutat parlamentit shqiptar në unanimitet me votim të plot, pra me konsensus të plot të gjithë deputetëve të parlamentit. Keni qenë protagonist në vlerësimet e Kongresit të Përmetit, në festimet e Kongresit të Përmetit, kur thirrej emri Enver Hoxhës, jeni deputeti një majorance që ministri i cilës, siç ishte zoti Nasip Naço, nderonte përpara figurës diktatorit në Berat. Tani këtë që unë jam egzaltuar nga Enver Hoxha, ku e bazoni thatë? Në deklaratat e fundit të kryeministit Berisha. Çfarë thot Saliu për këtë çështje? Nuk e kam moment, por vazhdimisht ju ka akuzuar ju dhe zoti Rama që për këtë gjë them të drejtën, për këtë gjë nuk e di, domethënë, po që të më ketë akuzuar, po ndoshta më ka akuzuar këto ditë se kam ndjek se ai e ka aq të lartë intensitetin e shpifjeve ndaj me, por megjithatë po lëpudem nga kjo. Zoti Kokdima keni qenë në Kongresin e Përmetit, po i lëm akuzat. A ka një, apo jo, pyetën drejt për drejt. A ka një strategji të smajtës për të riabilituar Enver Hoxhën? Tashi, përpara se të përgjigjem kësaj pyetje, më lejo të them diçka tjetër, miku im. Diskutimi për Enver Hoxhën është një diskutim deri diku i vështirë, ka qenë një diskutim i vështirë dhe është akoma një diskutim i vështirë në Shqipëri. Për disa arsye, por unë mund të përmend dy arsye. Së pari, ka qenë një diskutim i vështirë për faktin se janë akoma gjallë dhe akoma të jetojnë familjarët e shumë njerëzve të cilët janë persekutuar nga regjimi i kaluar, kanë vuajtur burgimet, internimet, ose janë pushkatuar. Persekutimin e Enver Hoxhës. Janë, ose kanë vuajtur shumë diskriminime të tjera që vinin nga një zhvillim në ekstrem i luftës klasave. Dhe kjo gjë, fakti që këto njerëz, të cilët kanë përjetuar këto pasoja e tjera, janë akoma gjallë ose janë familjarët e tyre, dhe këto janë shumë të freskta akoma dhe të dhimbshme, dhe kjo është një gjë që e bën të vështirë këtë diskutimin për figurën e Enver Hoxhës. Nga ana tjetër, edhe sjellja e Saliut është një sjellje që e ka komplikuar akoma më shumë këtë gjë, sepse Saliu në mënyrë sistematike nga njëra anë bën anti everistin më të madh. Bën sikur, lutem mos më ndërpret. Po të them gjërat që janë të vërteta, kështu siç janë. Megjithse ai person dhe ato që ka rreth vetes atje nuk janë ndër njerëzit që janë persekutuar, përkundrazi, kanë qenë shumica e tyre, kanë qenë njerëzit që kanë përfituar nga ai regjim dhe kanë qenë të privilegjuar në atë regjim dhe nuk janë personat që mund të hiqen si të persekutuar. Dhe Saliu e ka bërë një vijë sistematike të propagandës së tij dhe të përpjekjeve të tij që të asocioj udhëheqësit e rinj të qeverisë sonë dhe të koalicionit tonë me krimet e diktaturës komuniste. Po, dhe të bëj përgjegjës të lutem. Në përmet, të lutem, lesë do vite përmet. Për do vite përmet, unë të lutem. Saliu, por, të lutem, të lutem, mos zito, mos zito, mos zito. Kjo që them unë është shumë e vërtet dhe këto janë, kjo është strategia sistematike që ka bërë Saliu, që bën përgjegjës dhe si enverist, udhëheqësit tanë dhe qeverinë tonë që janë ministra, kryeministra, e kryetar kuvendi që asë nuk e kanë njohur Enver Hoxhën. Ndërsa i ka jetuar me Enver Hoxhën, i kanë përfituar. Por që kanë adhurim për të? Këto këshu e thotë Saliu, apo? Jo, po i pysun, po të rishë një salë që të retemi dhe diktatorit. Nuk se... do vim të salat, tani jemi në pikën A akoma. Këto janë arsye që e bëjnë jo shumë të ftohtë dhe jo të mundshëm një diskutim neutral për figurën, për regjimin e shkuar, për problemet e atij regjimi, për të mirat dhe të mendat e asaj kohe e kështu me radhë. Tani a ka e majta një strategji për rivlerësimin e figurës së Enver Hoxhës? Ka apo jo? E majta, domethënë, në dijenin time nuk ka ndonjë strategji për të rivlerësuar figurën e Enver Hoxhës. Sepse e para njerë që
nuk ka asë në një nevoj e majta të bëjë këtë që. E majta, partia socialiste, bëri kushtetutën e Shqipërisë, ku sankcionoi sistemin e ri, sistemin e demokracisë pluraliste parlamentare kushtetuese, që garanton me kushtetut lirinë e pronës dhe të drejtat e njeriut në Shqipëri, dhe nuk ka ndonjë nostalgjik dhe ndonjë lëvizje dhe ndonjë rrym në Partinë Socialiste ose në të Majtën e Bashkuar që të kërkoj të ketë ndonjë ide për se ka nevojë të rivendosim këtu përsëri sistemin komunist. Nuk ka ndonjë, nuk besoj që keni ndonjë person që ndron se si të kthej komunizmin në Shqipëri apo jo. Por rivlerësimin. Nuk tani. Për sa i përket rivlerësimit e majta, se rikthimin se bën dot. Më fal, Kondima. Më fal, as nuk e ndron njeri. Po se bën dot se ju i pari duhet dorëzoni pronat e gjitha çfarë. Po nuk e ndron njeri, nuk e ndron. Nuk e di, duhet pyetur Saliu se mos e ndron milion flet kaj shumë dhe nuk e di. Nuk e di se çmendon autobusin pun. Nuk e di se çmendon Saliu, domethën, po edhe se çfarë ndron Saliu, po nuk ka ndonjë njeri në Shqipëri që kërkon këtë gjë. Nga ana tjetër, po, Partia Socialiste dhe Majta e Bashkuar nuk ndjek logjikën e Sali Berishës. Edhe nuk i bën, nuk i jep vetes atribute që të mblidhet në grupin parlamentar, në asamblen e partisë, në fjalime, në mitingje, edhe të vlerësoj këtë, edhe të rivlerësoj atë figurë. Por përkundrazi, e ka është detyra e shkencave të historisë, e shkencave të filozofisë edhe të ekonomisë, të vlerësojnë në Verozhën, të vlerësojnë në figurën pozitivisht apo negativisht, po, të vlerësojnë historinë e kështu me radhë. Nuk i kanë dhënë udhëheqësit tanë ndonjëherë atributet që i jep Saliu vetes që të bëj edhe historinë, edhe ta shkruaj historinë, edhe ta deformoj historinë, edhe dhima. Shiko, unë mund të them ndonjë mendim personal për sa ju thoni edhe për çështjen e 24 majit, meqense ju ka ngelur shumë në kujtes juve fakti që unë shkova bashkë me disa drejtues të tjerë të smajtës, shkuam në 70 vjetorin e Kongresit Përmetit, e cila që sankcionoi diktaturën e proletariatit shqiptar, e cila është një nga pikat kulmore të luftës nacional çlirimtare dhe të zhvillimit asaj lufte. Nuk ka lidhje me luftën. E cila kash, po ju nuk e njihni mirë sepse jo, unë e njoh shumë më mirë se ju këtë çështje, sepse është kongresi që hodhi themelet e pushtetit popullor. Ju i keni studiuar veprat e Verozhës, duhet ta dini më mirë se unë. Sigurisht që hodhi bazat e pushtetit dhe mori shumë vendime të rëndësishme për zhvillimin e shtetit amerikanëve, britanikëve, francezëve, për zënë atyre nga Shqipëria. Të lutem. Ti shikon nga ana që dëshiron ti, por më letë të them qa shikoj unë, jo qa shikon ti. Cila është ana që shikon? Letë them që qa shikoj unë të Kongresi Përmetit dhe të gjitha ta persona që nderojnë këtë ngjarje kulmore të historisë lavdishme të luftës nacional çlirimtare, që mori vendime shumë të rëndësishme për të bërë, për të kaluar në ofensiv, në gjysmën tjetër të Shqipërisë dhe për të ndjekur pushtusit nazifashistë edhe matan teritoreve të Shqipërisë deri në Bosnjë e deri në Vishegrad dhe ta bëjë Shqipërinë të vend të dytin vend në Europë që u çlirua pa ndihmat huaja, pa ushtri, pa prezencën e ushtrive të huaja, po përkundrazi me ushtrinë e vet partizane kontriboi edhe në çlirimin e tokave të tjera. Po ky ishte vendimi më i rëndësishëm kongresit për. Ky ishte Ky ishte që kush nëksh në frontin antifashist nacional shqiptar goditet dhe zgjistohet. Ky ishte para operacionit të qershorit, para operacionit nazist qershorit dhe vendosi kundër ofensivën e ushtrisë nacional shqiptare që kaloi shkumbinin dhe mori gjithë territoret në veriun e Shqipërisë, edhe në territoret e Kosovës, deri në Bosnjë dhe në Vishegrad. Dakor? Edhe i dha vendit Shqipërisë atë vend të nderuar në historinë e koalicionit antifashist të vendeve dhe të qytetërimeve të tjera. Prandaj ajo nuk është, më fal, ajo nuk është diçka e kritikueshme zotëri. Dhe unë më fal, të lutem. Unë nuk vuaj nga ndonjë kompleks personalisht,
jam i vetëdijshëm dhe shumë i qartë, të lutem. Mos më ndërprer Blendi, asë nuk më fut dot në presmare. Nuk më fut dot në ulitë tua. Jo, jam shumë, jam shumë as në Saliut. Si mund të, jo, nuk të fut Salit në ulitë e Saliut, unë në Sali. Jam, Saliut fut dot nxjerr vetë sa jam, do. Jam në jam i vetëdijshëm sipër të gjitha krimet e bëra nga diktatura komuniste, e cila nuk ishte vetëm diktatura komuniste në Shqipëri që bëri krimet tilla. Dhe nuk ishte vetëm Shqipëria një vend komunist, po ishin shumë vende të tjera, ju e dini shumë. Ishte gjysma e botës. Ishte gjysma e botës, e kupton? Dhe është ka kontekst caktuar mënyra se si, për arsye se pse u pranua komunizmi në këto vende, ka arsye caktuar. Asnjë nga këto vende nuk e vlerëson më diktatorët komunistë. Si ka vlerësuar? Çai ka vlerësuar? Kush i vlerëson? Jo, nuk i vlerëson siç i vlerësuat ju. Si e vlerësuam? Çfarë vlerësuam? Si? Që ndodhe një sallë ku tunden portretet e Verozhës dhe thirret emri i tij. Nuk do ta gjeni sot kokëma, as në Poloni, as në Çeki, as në Rumani. Dëgjoj, lutem. Në Rusi. Dëgjoj një sekond, dëgjoj një sekond. Të lutem. Kjo është një, ky është një spekulim i madh që ju bëni. Spekulimin e pam. Ti vetë personalisht je duke bërë një spekulim. Unë e pash në kamerë, ta nxjerr tani. E ke parë në kamerë, po s'e ke parë në mënyrën e duhur. Do ta do të ndihmoj unë tani. Do të ndihmoj unë tani që ta shikosh në mënyrën e duhur. Dhe që ta kuptosh në mënyrën e duhur. Në atë ngjarje atje ishin ish partizanët e ushtrisë nacionale shqiptare, të cilët ata kanë lidhjet e veta dhe nostalgjitë e veta me komandantin e tyre zotëri dhe nuk ndodh asgjë nëse një ish partizan mban portretin e Emerozës. Jo, nuk i ndon asgjë Shqipërisë. Absolutisht jo. Nuk i ndon ai që ka bindjen e tij patjetër. Unë po flas krerët e shtetit, deputetët e parlamentit të Shqipërisë që kanë dënuar me rezolutë, nuk deputetët e parlamentit të Shqipërisë lutën. Ta nderojnë kushdo. Deputetët e parlamentit të Shqipërisë nuk shkojnë të ndalojnë asnjë qytetar që mban këtë ose atë. Jo. As që nderojnë me grusht, dakord, nuk kemi nuk këto janë gjëra që nuk kanë përmbajtje. Lutem, ne nuk duhen dhënë përmbajtje, një përmbajtje që s'e kanë. Ato janë veprime, ashtu si që ndodhin, që partizant, ish partizant, caktuar, ose nostalgjik të asaj periude, ose të asaj figure, etjera, etjera, demonstrojnë dhe këto janë shumë normale tani, në një vënd. Korespondenti janë shumë normale. Zoti Kokdima, se zdoja të thoje, korespondenti ynë deklaron që janë instruktuar të duar trokasin dhe të trasin emrin e Verozhës në një moment caktuar që ju, Zotit Meta, do ishit në sallë. Janë instruktuar nga strukturat Partisë Socialiste të qytetit për Metit. Tani kjo është jo, një gjë, më fal. Mund ta nxjerrë dëshmin. Shiko, kjo është një gjë që unë nuk e besoj një herë. Në rregull, mund mos jetë. Që ti jam shumë i sakt, nuk e besoj këtë gjë që thoni ju. Edhe nuk them që s'është e vërtetë sepse e thoni ju, por nuk jam i prirur fare ta besoj. Ti jam shumë i sinqert me ju. Nuk i besoj unë këto sepse këto nuk ndodhin në të vërtetë, nuk i ka njerëj në Partinë Socialiste nuk merret me këto histori fare. Ndërkohë, dhe para, kjo është një gjë që s'mund të ndodhi. Këto janë vetëm nga ato fantazitë e Saliut, ose të njerëzve që i lidhen me të. A qëndron një deklaratë e Zotit Ngjela që po përpiqeni të ndërtoni një muze të Emrit Rogjës me relike që ju vetë ruani në Gjirokastër? Ngjela mo. Hë? Po, kush ta ka thënë? Ta ka thënë Ngjela ty? Zotit Ngjela, po ka deklaruar në televizor. Qa ka deklaruar? Që po përpiqen të ngrejë një muze të Emrit Rogjës në Gjirokastër. Për kë ka thënë? Për mua? Dhe instruktova, po. Për mua dhe instruktova, ta të përndjekurit që kanë të drejtë shkojnë ta djegin madje. Shiko, në gojën e Ngjelës kjo është një histori shumë e papranueshme për mua. Ai nuk është një person objektiv. Nuk është asnjë person etik. Edhe unë nuk dëshiroj që të komentoj për të. Jo, asun, nuk dëshiroj të komentoj. Unë nuk e kam dëgjuar. Ju bëra pyetjen. Nuk e kam dëgjuar këtë gjë. Ka realisht një ide për të ndërtuar një muze të Mbrojtjes? Shiko, nuk e kam dëgjuar këtë gjë. Ta ke thënë Ngjela këtë gjë për mua, por edhe po ta ke thënë, nuk është se e marrë seriozisht unë edhe. Zotë Kofima, më ka një këtë ndikë, do mbaroni me mbaroni. Një sekund, po, të lutem. Ju thoni, a është e vërtet për një muze tjere. Unë ditë them të vërtetat e mija, zotëri, nuk ditë them të vërtetat e tjerve. Që janë? Të vërtetat e mija është, e vërtetat e ime është kjo, që unë kam koleksionuar, kam kryuar një muze dhe kam koleksionuar dëshmi kryesisht artefakte nga historia e Shqipërisë që nga periudha para ilire deri më sot. Dhe kam koleksionuar edhe dëshmi nga Enver Hoxha, edhe dëshmi nga Ahmet Zogu, edhe nga Mussolini, edhe nga shumë figura të tjera. Kjo është pasioni koleksionistëve në gjë tjetër s'ka lidhje. Po kjo është gjëja që kam bërë unë. Nëse si koleksion. Nëse do ta kjo është çështje tjetër pasoj. Nëse kjo është diçka e kritikueshme sot
nga Angela ose nga dikush tjetër dhe ju ma sillni këtu si akuzë, më vjen keq për këtë. Zoti Kokdhima, ndërkohë më shkruaj në Twitter nga fshati Zar, më thotë që ne kërkojmë të kryejmë vetë kooperativën pa ndihmën e Koçës në mënyrë të përbashkët dhe ky zotëri thotë sot po përdor dhunë duke kërcënuar banorët e fshatit Zar. Prandaj ne kërkojmë një debat televiziv me zotin Kokdhima, thotë. Gjë që fakt ju më kërkoj, jam kryeplaku i fshatit Zar, thotë. Ne do të vazhdojmë protestat sepse kjo është një padrejtësi që po ju bëhet. Tokat na takojnë ne, thotë, të fshatit. Tokat e shtetit takojnë atyre, po. Po ju çfarë thoni Blendi? Po mirë ata. Se Saliu e dim çfarë thon, po çfarë thot? Po ju çfarë thoni? Ju me kulturën, ju me kulturën, me konceptin tim. Me kulturën tuaj. Toka është shtetërore, toka është shteti. Toka është shteti me vendime, i takon atyre të personave. Shtet, toka është shteti takon shtetit dhe shteti merr vendime në përputhje me më të mirën për zhvillimin e vendit. Sigurisht. Po po kjo si mund të bisedosh me këtë logjikë kështu, në këtë mënyrë? Jo, kryeplaku po thotë që ju jeni mbas krijimit të kooperativës, pra ne bëjmë vetë, thotë ndërkohë na ndryhyn zoti Kokdhima. O zot, të lutem. Tokat na takojnë ne thotë ai fshatarëve të Xharës, e kupton apo jo? Çfarë thotë? Këtë thotë, këtë thua edhe ti. Jo, unë them që takojnë tokat. Po, po ky është gjithë problemi. Ai të bëj kooperativa sa doj, të bëj ndërmarrje, të bëj investime, ato janë të lira. Kush të dëshirojë të bëj çfarë doj? Kujt i me leje njëri që do të ngrejë një kompani? Askujt. Atë shkon, regjistron kompaninë, derd kapitalin dhe fillon punën. Shkëputemi për spotet publicitare, kthehemi pas pak.